kthejmë në trokitme shije me Brentonin. Brenton, mirë se të gjeta, atë bërë të atetit. Mirë se erdhe. Ha, si i e sot? A pra, mirë, jam shumë mirë. Qështu nga bërë sot? Nuk është se hasëm shumë trafik rrugës. E, po, seriosisht e kemi trafikun, të thua që nuk ishte keq. Mdoli kurizi i venit të idhom makinës, e jo më të hecë. Qërë dhe nga gatuar sot? Sot kemi konsome, për ato që nuk e dinë është një sup italiane, që ka dhe bazë filetovici, ka dhe perimet ndryshme. Mirë. është e lëngshme, nuk është asë pure, asë krem, dhe e lej me lëngun e vetë, thjesht do e presim në kubik ose në format po themi edhe estetike. Që do më thë sot po bëjmë një pjatë që mund tjetë shëqëruese shumë e mire një pjatë e tjetër? Apo që shëqëruet pa tjetër me një salat? Jo, me një salat edhe nuk mund të... Përmendimin tim është mëse boshme, sepse ne duhet ka këtëm tigan edhe mishin. Nuk duhet asë mishin zirë, duhet mishë tamam se filetovici, taljata. Mirë, bukur. E shohim atë pazarin që ke bërë tek Fresh Garden? Po, pa tjetër. Shohim pazarin që ka bërë Brenton tek Fresh Garden, supermarketi që mundëson të gjitha ushimet e sotme dhe çdo ditë tjetër. Dhe kthehemi në studio për të bërë këtë konsome. Ik! Erdhëm prapë te Fresh Garden, ditë e mërkurë, pjata të reja. Kështu që ndjekim Rena Menon. Okej, sot kemi konsome me mish viçi, kështu që do të marrim patate, karrota, do marrim edhe mishin mbrapa. Okej. Okej, morëm qepën, do marrim patatën. Do na duhet edhe selino. Nuk është të në duhet gjithë selinoja, po ta kemi që të bëjmë dhe suprote tjere që kam bazë në selinos. Okej, marim dhe karotën. Më një ose dy karota janë mirë. Një gjithë si e? Më duhet filetovici. Marim dhe filetën e vicit e nejgji, shu që të vazhdim bëjmë konsomen e vicit me perime, që është një pjatë, një supë shumë e mirë që përdojrë vetëm në restorante shumë mirë. Shu që keni mundësi më të mirë timsoni. Saj, kujdesme që është. Yll. Faleminderit. Faleminderit. Shihemi nesër. Ikim dhe na. Ja edhe pazarin e bëm. Tani të shohim recetën? Yes. Mirë, shohim në ekran recetën e pjatës së sotme. Konsome viçi me perime për 3 persona po gatuajmë dhe na duhen 200 gram mish viçi, 2 karrota, 1 patate, 1 qep, 1 shufër selino dhe kosta totale gjithë pjatës shkon mesatarisht 5 lekë të reja ose 5000 të vjetra. Të manë qmim mesatar, kemi pasur pjata edhe më të lira edhe më kushtoshme. Paga shumë të 500 që shkoj, sepse edhe më mishi mund të ngrej pak vlerë nga cilësia. Që, pa u mburko, marim mishin, i heqim vjamin. Ndërsa nga këto përrimet që kemi sot mbi tavolinë, shumica atyre janë të pasura në hekur, si që është selinosi, që është majdanosi, apo edhe qepa. Jep. Yes, edhe mishi vetë nuk diskutohet. Ta besi që mboj. Si ka e jemi? Nusret, nusret. Oke, asë e nuk ka lezoj është. Nusret, nusret. Abi. Abi. E Allah dëmi. Re, mos do ti të bëj një kafe tjetër në t'i pas pak, nuk të ftoha jo? Shiko, me kafeinën për momentin jam mirë. Je mirë? S'du të kaloj në këshu, faza dridhje. E, ke filluar, bëm dhe quna të vërdat të qeshen. Bravo ti. Po që vërtet në... Part-time komedianë. I thej, thuj Robi, do kafe, për shqiptare kanë që direkt, po kafe, po a ke pi shumë? Una? Filloj, ka me skico. Mirë, tani është procesi i? Eqim vjame, në shovim që kemi fileton e pastër, mund ketë një, du, tre fije. Shumë e flotë e bukur kjo, fileto sa. Okej, në që se të bëjmë bitë shka, japim një prerje. Ha, që po e të një? Okej. Këtë mishin që kemi veç, nuk po them të hizni, të sidhet, por... Po pse po e heqim? T'japim më shumë sy. A, të më thëna duhet një formë e bukur. Pse jo? Këtë mishin që kemi këtu, mund t'a grim, mund t'a bëjmë dhe pastat, mund t'a bëjmë salat. Qa mund t'bëjmë tjetër? Pa fundësish qërë anë dhe mishin. Mund t'a grish, mund t'a bërë salat, mund t'a bërë dhe pastat, mund t'a bërë dhe risotot.
Mi më thash na jepi shumë alternativë. Hajde, mirë. Deri kaq mirë është. Mirë. Okej. Mund më ka vërtet një pjatë tjetër? Një pjatë të thellë, besoj. Të thellë. Këtë pjatën me mish e fusim në frigo. Yes. Në frigo. Në frigo. Kemi një emër tjetër. Po për toja ti thoja frigorifer se bie shumë gjatë. Një freezer, po. Një freezer. Kemi bën ujë të zgjej. Unë po bëjmë gati, ndërkohë marinoj mishin. Kemi kujdes fileton e viçit dhe të gicit mund ta marrim me krip në fillim, kurse pulën jo, sepse kripa e jep atë tonifikimin e fortë lëkurës, impaktin dhe nuk e lejon të bëhet nga brenda. Si dhe grada tjetër mbas pulës është gicit që nuk tolerohet jetaj sangu, është dhe viçi që viçi nuk tolerohet jetaj sangu, kështu që sot do e bëjmë pak a shumë aj sangu që është medium rare ose medium, për ato që e njohin si mish. Po. Okay. Të ndihmojmë dot me diçka deri tani? Ti do të ngjyesh me vaj. Specialiste më. Marrë vaj, e grim. Ta ndez tiganin dhe ko. Ndizë. Ku ta qoj, nga njështë e kënonta? 12. 12? Pa tjetër ma. Qoj e tek 8. Oke, mirë. Do hudesh dhe qik vaj të njështë. Jo, bol vaj. Oke, shkemi hedhë shumë pak. Po, hedhim shumë pak vaj në tigan. Edhe hedhim vaj tek pjesa mishë që bëtë marinimi. Bol, kushëm. Nësot dhe prem, e përkoj mishin. A, vetëm sa të mbuloj mishtë se ho. Kripa dhe pipiri që kemi hedhë duhet të ngjisim edhe të bëhet njësh me lëkurën e mishit që ta marrim mirë marinimin. Mos e mbushni pjatën me vaj. Jo. Mos të notoj kjo copa në vaj. Jo, s'duhet. Më mirë të rijash ushtrim. Okej. Okej. E luajmë të nga kjo anë me vaj? Pak fare. Okej. Okay. Sa so, stop. Okej, super. Edhe është e rëndësishme pjesa që fërkohet mishi që të në çdo pjesë mishit ku e kemi vënë ka file, ka fibra. Po. Edhe muskuj dhe fjetolla. Këtë moment kripa dhe pipiri zë vënd të vendi boshku është. Okay. Unë kam një kështu një fiksim që ta përhap vaj njësoj kur hedhë në tigan që mos të di që t'i kanë e këtej. Shumë mirë, bo. Mu t'a bësh dhe me dorë. A, jo, falem dirë. Jo. Ta është dhe me dorë. Mu t'a bësh imaginoj. Në unë që gënje e grupa vaj. Një që haku për herë pak, dhe dorë më bësh. Filoj për DJ-in atë brënda, pas taj, po. Një herë në kërastit këtë ka tigan, zi. Po talësh? Ja, si që është këtu, nuk e dje që ishe në zitë. Edhe unë ka pas eksperiencë shumë të keqe me vajnë. Pa është zidza. Po nuk më ka ngelur shenjë nga këmbët. Shyshyr. Presim sa të nxehet mirë tigani. Për të bërë një mish tek po themi medium ose po themi gati alcangue, nuk duhet të jetë në nxehtësi maksimale. Kështu që e lëmë te 8 sa të nxehet dhe e ulim pak të 7. Ndërkohë, mos të mbasim kohë, marrim karrotën. Mishin e lëm këtu të qetësohet. Edhe po japim formën si ne mund ta mendojmë, po themi gjysmë hën. Edhe do prehet poll. Mendova se do i bënim pak fare më të vogla. Po do të ketë datë të vogla do bëjmë patatet. Apo edhe që të mos u mbasin formën. Po duhet që ajde të lëngshme të ketë një formë, më themi që ta mbushë dhe syon. Okej. Kujdes me gishtat. Këtë do bëjmë edhe me karrotën tjetër apo jo? Qofse na del një karrocë ne nuk është se do gatuim për shumë veta. Për sa persona gatuani sot për 2 apo për 4? Për 4, për 4, për 4. Oh, nuk po e shoh këtë. Prenton. Po që ka ngjyra e bluzës që kam veshur sot. Kombinojmë gjithmonë. Po pra. Shihet me veshjen. Okej, e rëndësishme është që ta prem holl. Kjo është pjesa më e mirë që të prehet holl sepse zihen. Ata marr një? Ata marr një? Merë tre. Jo, vetëm një. E rëndësishme është që të prehet holl që të ndihmoj dhe ne gjatë zirjes, mos na marrë shumë kohë që të rrim, presim. Sa të mira janë karrotat. Yes. Unë kur kam qenë e vogël nuk i haja fare karrotat. Si ke qef, ta prejmë dhe një tjetër? Oke, okay, prejmë dhe një tjetër. Oke, okay, mendoj se do ta presim dhe një tjetër. Mirë, ndërkohë që presim të tjetër, nuk them që ti shohim pak filmat shqiptar me cilë do luajmë sot tek pjesa e kuicit, që të kemi kështu një spunto, ndoshta edhe ju kujtohen. Pasi do të luajmë pas pak në orën 12 bashku, ndaj i shohim edhe nëse keni një ide, rezervoni tek numri që është poshtë në ekran dhe na telefononi për të thënë titujt. Hajde. Hajde, jepi mbaroj ato që të bëjmë gjë tjetër. Okay. Ke ndo një ide, apo hiq? E kam një, po s'te them dot. E ke? Po, unë vetëm filmin e dytë kam gjetur. Unë po të themi bi që të tregoj njërës, bro. Jo, jo, jo. A mi më më prandet pjesë, ke ndo ide, mund të thuash po ose jo.
Po, e kam një ide. Njësoj si shpërgjigjemi ne te kutia e zezë, vetëm po, se jo. E kam një ide, po s'mund të flas dot. Mirë. E shohim pak edhe personazhin në puzzle, okay. Shohim për kë personazh do luajm sot. Vim, okay, do shohim puzzle. Hidhi një sy, hidhi vetëm një sy. Është okay. Një bjonde, duket që ka balukë, më duket. Aha, dhe kaq. Më shumë informacione nuk e di do t'ju japi Hermali më vonë kur të nisim kuicën e 12 fix. Telefononi tek numri që shihni poshtë në ekran, na merrni sepse ju marrim ne më vonë, pastaj nuk harxhoni asgjë. Okej, okay, kemi vënë mishin, gjithmonë duhet të dëgjojmë këtë zhurmën që digjet. Kështu që mos e vjen asnjëherë pa e nxehtë mirë tiganin, ndryshe si disa njerëz tjerë. Mirë tani se e bëm legjend. Unë se mos ta themi më mënyrë. Okej. Okay. Se si unë e hola atë ditë për shutën. Po zgabove s'do mësosh. Po fix. Marrim Selinon. E prim holl. Ja, mund të kujdesim për ta kthyer nga ana tjetër këtë gjatë gjithkohës? Yes, po duhet të presim. Merr kapsen këtu poshtë. Cila është kapsa këtu? Se nuk po e gjej. Hajde, ishte shumë thellë. Mirë, nuk doja të dukesh as sikur nuk e njihja kapsen. Okej, okay, nuk është se e njihte kapsen. A, mos seriozisht e ke tani? A, më mirë, okej. Sa herë përdorim këtë test vita? Ta kap mishin. Okej, mirë e bëre, mos e do, momenti që e kthejm mishin, ka marrë këtë ngjyrë kështu. Po, nuk duhet të lëvizim, ha? Yes. Do ta lëm stabil tigan. Momenti që sa më shumë lëvizim produktin tigan, si mishin, si çdo produkt tjetër, ja ul nxehtësinë. Mos duhet t'i shtojmë pak fare vaj? Jo, jo. Jo? Jo. Maq vaj sa ka është mjaftueshëm, nuk është. Unë për shembull në shtëpi do t'i kisha shtuar pak fare më tepër nga meraku se mos digjej. Nuk digjet, jo. Më besoni instinktet e mia. Po prandaj ti bëj sa pyetje se nga shtëpia për shembull disa mund ta donin ta bënin ndryshe. Bëj gabim nëse e kthej edhe pak ti kështu. Jo, sa po ta thash, momenti që kemi një mish në tigan, nuk e lëvizim, sepse bie temperatura dhe nuk merr skuqe në mirë. E lash, nuk e kthej më. S'ka gjë, do mësoj. Shiko, nuk mos kemi reakse se nuk digjet. Okej. Okay. Vetveti ju. Jo, nuk e kam tek ajo që do digjet, po kam hasë mos të qëndroni pa bër fare. Po momenti që ti lëviz, atëherë bëhet i pa bër fare. Okej, okay, nuk e lëviz më. Siç e shpjegom edhe herë, pjesën e mishit. Momenti që ne e skuqim, po themi pjesën e poshtme, gjaku ngrihet lart edhe vazhdon gati më zihen mishi për brenda. Momenti që ne kthejmë akraut tjetër, bëjmë një lëvizje të gjakut vet. Edhe japim një nxehtësi në të gjithë pjesën e mishit, po jo ta lëvizim shpesh sepse ajo i bie temperatura tiganit dhe nuk arrin në një fazë që duhet. Mirë, një këshill, një leksion nga shef Brenton. Okej. Okay. Ose lëvizni mishin. Ndërkohë që bëhet mishi, po. Patatën. Këtë ujin do ta përdorim për ndonjë gjë se po shoh që po zihen gjithkohë. Ta shih të përdorim. Po më vjen afull i çaj gjithkohë si këtë. Okej. Okay. Marrim patatet. Hajde. I prim në kubik. Shikoj, mendoj se duhet ta lëmë edhe shumë kështu apo ta kthej nga kjo ana tjetër. Ke një kamera dhe atë lartë. Shyri zotit, më shiko. Po kam hama mos digjet pra. Po mirë më po unë që po bëj këto. E, po jam control freak, si jam mekanik, po jam. Si jam mekanik, gëzhinjer jam. Oke. Me që keme me rak. E shikon dhe pjesën të? Pa. E, këte... Po pra ndaj pra këtë duhet, këtë doja, doja pra këtë. Simple. Duhet të ndihem pak edhe i përfshirë, pra ndaj. Se okay. Kom lë kështu këtu. Po nuk të lëmi, nuk të lë ashtu, po do çdo gjë do kohën e vet. Mos u nxitoni në pjesën e gatimit. Ti nxitosh gatimet shpejt? Nxitohem. E vërtet, nxitoj shumë. Nxitoj për çdo gjë, jo vetëm për gatimet, se jam tip impulsiv, kështu që nuk kam shumë durim të rri ta pres. Ç't bëhet? Po beso, nuk duhet nxitoni. Merrni me Terezi, se sikur çdo gjë, për barkun tuaj do bono. Sa më pëlqen si flet. Çka? Sa më pëlqen si flet. Për bagun tuj do e boni. E më mirë, okay, për stomakon tuaj do gatuani. Kështu që të kuptoni mirë, frëngjishtja ime është shumë e pastër. Mirë, ndërkohë jemi duke prerë patatet në kubik të vegjël. Yes. Kemi prerë selinon, kemi prerë karrotën. Dhe ndërkohë po merremi me Terezi. Po, mishin e vitit. Momenti që bëhet mishi, ne merremi pjesën e prerjes. Momenti që supa konsome do të jetë e paraqitshme. Po flas për rangun e restorantit. Unë mendoj se është hera e parë që e provoj këtë supë. S'ke provuar ndonjëherë? Me këtë emër nuk e kam porositur kurrë në asnjë vend, kështu që. Në Shqipëri. Po supozoj që është hera e parë.
Nuk para e gjë, mund shumë shefa. Jo, mund ta kem porosi tur, kështu që. Shumë shefa në Shqipëri e din, mos bëjmë kështu sigurisht e din. Por nuk e di pse nuk e bëjnë, nuk e fejnë menu. Çfarë di? Un praktikisht momentin që kam në dorë menun konsomeja do ishte një nga superat bazë. Por varet dhe me njerëz. Shqiptarët nuk është se janë shumë masaj supe, nuk e di se si mund të reagojnë. Në Itali për shkakun konsumohet shpejt. Ja ta shohim se si është, ndoshta ndryshojnë mendim. Të paktën ata që na ndjekin. Si supë është, domethënë si super super. Si super super. Sepse ka, siç e vëmë re, ka mish, perime të ndryshme, ama ka dhe sy. Nuk është thjesht një supë do si do. Supë sa për të ngopur i themi. Yes. E ti ke vënë sa e bëj supa, mundohem të jap edhe një lloj pamje. Pamje. Mos timi kaq. Thjesht një kujdeset shumë edhe për pamjen e pjatave. Kemi bën re kur bën ato zbukurimet në fund me lugë, me ato që bën ti. Majdanoz, majdanozin e keni me zgjedhje. Ti të bën një metodë që bën ti? Bo, bravo. Brenton një bankë. Vetëm më stabil. Po. Majdanozin, siç e tham, nuk duhet të përdorë dhe shumë shpesh, kështu që unë herë vej, herë heq, unë thotë të përdorë, nuk e lash... Nuk e... Po, do t'a përdorësh? Do t'a përdorë. E malë, mëse hakë të pjatën sot. Sa gjë? Me të rezi. Kemi njerës në staf që nuk e përqejnë shumë majdanozin, pra ndaj them. Unë si i pari mua betit për qekë, shu që dhe vejtë. Edhe mua për qekë, shu që vendosë, s'ka problem. Vendosë. Okej. Është me zgjedhje, po do të sugjeroj ata për aromën shumë të fortë edhe të tekstuar. Po kjo është gjithë lezeti, më thënë, i pjatës. Përveç se është super, super i pasur me hekur. Yes. Dhe që kemi gati produktet, i kemi pre, më në karotën gjusëm hënë, kemi dhe qepën. Po, kemi patatet në kubik, kemi gjithashtu edhe filinon. Qepën. Kemi jam bërë mirë shtë pare, dhe s'kushtën. Mishin. Tu është një sekret e qepa. Do t'a prejni shumë hollë, në nësore, keni gjysmën e qepës. Do t'a prejni realisht shumë hollë, sepse nuk toleron të supa. Sa më këtë qenë, kur e më prefa të thikë. E thika që më të naqë. O, brend ton. Po pëse nuk përdojnë e thikën tjetër, këtë që është pak me hollë dhe me gjatë? Kjo është për prerjen e saj, nuk të shërbem shumë ajo. Ok, ka gjë, ja rritëm prerjen. Që që kërën e ka me fije të hola? Ti e shefi, literally. Dalohet qepa që është me fije të hola. Ok, e teve dhe nga të me kokën të tjetër? E kam këtër, po, e këteva. Ta një bëra këtë si kur dita daloj, si e bën ti. Qikoni që pa mi ka marrë. Ok, prit, në dësë rënda. Po pa si kur ta ndanim në dysh, ka problem? Jo, sepse gjithë sekreti është i lim shi e mbrënda. Po kështë të hajë më pa? Këtës mos të lagnojnë? Po. Edhim patatet. E në ujë nuk kemi asë gjë, asë krip, asë që gjë. Karotat. Selinon. Lukur. Edhe pak majdanoz. Pak. Ma e pak lugën të një dhe tregojnë. Tregoj di, tregoj vini. Tregoj, unë të shiktu. Betëm du të mbyllu që të marri abullin, të marri dorën e mirë. Po, së të njërat bukura, shive, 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 galaj. Ajo lëshon të shive vetë ju, do lëshojnë perimet edhe në gjyrë në vetë. Qënë ka super e bukur me mërte, edhe si të pasë. Qepën, do i hidhni vetëm fjetë e hola, mos i hidhni fjetë të rasha, kuse realisht nuk dëmë që të kemi copat në dhaja. E unë nuk të ndihmoj sot, sepse tek sfida na ke bërë përdi gjëra me hudhër dhe me qep, dhe më mbajnë duar dhe ra hudhër dhe ra qep. Po, pëse se meno që janë të shëndeshme për njërë ju? Janë të shëndeshme, por nuk duat të prekë. E, doja... Bëj pak vetë. Kemi doreza. Këtë të qepës sot. Kemi doreza, s'ka gjë. Do t'jap doreza, po prap do i bosh. Shkon që po kujdes se mund më shumë për mishin. Shumë mirë. Shku që mund bësh mishë në shpi. Po, kështaj që s'kam bërë. Marim qepën që nga duhet, e kemi afer, ndërko... Prit. Qërë përshe? Jo, pash... Kontrolloj për të mishin dhe shumë. Okej, do akoma. Të një vjellë pjesa ime. Shumë falim dirit për asistencën. Hajde. Marim vajnë këtu. Dhe... Sa bukurën kam bledur, pa, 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 shumë sekundet të mishin. Një telpi hudër. Si a ke hedhër hudër. Hudër në hedhim gjithmonë të plotë. Yes. Edhe rozmarina që nuk mungon, bashkë me qajpin.
Njerim paka shumë një luk gjallë. E kam parë që të përqen shumë që mishi të vitit të pak të shtosh gjithmonë hudër dhe gjithmonë rozmarin. Edhe trumës, në qofse kemi. Po, qo a mundën ta përhap të gjallë, se të kam se që ka fiksit. Mund ta përhapesh, po unë do përpunoj të shi mishin. Po. Kuqe, 2 sekonda. Po. Kemi përhap gjallëpin, e ke përhap ti më sakë. Arma ime, arma prendën. Okej. E lejmë që t'hapet gjithande. Ku kemi pjesë të mishit? Pa. Që është më pak i bërë, e lejmë aty. Dhe ndërko e rëdullojmë. E unë e bëjmë me durë, për ju mos e bëni me durë. Pa mund t'a bëni dhe me durë në qo se jeni profesionist okay. Jaftueshëm. Na edhe është kjo pjesa që a kalojmë të gjithë yes. Si për të ndirë. Pa. Ngrim temperaturën. Ja kishim ullur tek 6, ta, se në nivelin maksimal ja, të kjo kësë të bëjmë njërë të një. Ndërko, shojmë këto përrimet që... Yes. Marin, osa bukur duke nga lartë. Marin sun që duhet. Dhe sa i lëm në të nxërë? Po, marin zirë në vetë. Diku tek? Diku tek 10 minuta. Ka njerëz që kanë orarin e zgjedhjes së gjërave përgjithsisht shumë të rëndësishme. Dhe gjëja e parë që pyesin është sa i lëm ne këto këtu. Diku tek 10 minuta, duke marrë parasysh që karrotat e kemi prerë rrollë, patatet e kemi prerë rrollë. Po, është një... vërtet kemi bërë shumë të vogla në. Është një pjatë që realisht e ja vlen. Okay. Gjithmonë për punimin e mishit mundohuni ta bëni kështu, sepse është shumë efikaz dhe shumë i mirë. Edhe shumë i shishëm. Shumë i shishëm. Gjithmonë shumë i shishëm në këtë mënyrë. Okej. Okay. Kontrollojmë mishin. Po vjen mosh atë në pjesën e dur, pikën tiganin dhe përpunojmë nxehtësinë e tiganit. Nuk duam që të vështirësojmë shumë gjëra më shumë se ç'duhet. Do ta bëjmë atë pjesën që e lëm. Po, patjetër. Të qetësohet. Yes. E bëjmë që të marrin mirë. Që kemi thënë që gjithmonë pasi kemi skuqur mishin, e lëm pak në një pjatë që ato lëndë që ka brenda të nxjerrin. Do e lëm diku tek 5 minuta. Ndërkohë, ai pak a shumë atë kohën e sa të bëhet dhe supa. Mm. Okay. E kam heqë nga nxehtësia. Thjesht japim skuqen e durë. Okay. Mirë. E provojmë gjithmonë me gisht. E provojmë me gisht. Po, se ajo është gjë më mirë që mund të bëjmë. Metoda që ai ke treguar tek dora që unë se bëj mund të kurr. E, po, nëse ajo është në rang profesionist, besoj se edhe në shtëpi do të duhet, po që zakonisht pjesa më e madhe njerëz dhe nuk është se nuk din ta dallojnë gjithsesi se nuk është shumë. Do të kesh prerje për shef kuzhinë për atë. Marrim një pjatë tjetër. Të duhet një tjetër? Urdhëro. Faleminderit. Qepët kur i shtojmë? Qepët dhe ishtëm nga fundi. A nuk ngelem pak kështu të forta pastaj? Ajo është ideja. Okej. Okay. Qepët nga duhet të forta, pra nëse i provoni okay. Dhe ju duken të pabëra, nuk janë të pabëra të kjo pjata. Ashtu është qëllimi. I vim telpinë e hudrës brënda, sepse ne dhe lejmë. E që më të ganin. Që të lëri shien aty. Lëri dhe aroma dhe shien dhe marim një copë vogël, gjallë. Letër aluminit dhe ka bëtë aty? Po, e kemi këtu të sirtari? Yes. Si që vinire kam lënë dhe dy... Ke vetëm qese këtu? Jo, dy sekonda. E shenë që ta kanë lëvizur letër aluminit. Kusha ka lëvizur letër aluminit? O, thuaj që e ke një më poshtë, thuaj, se për pak e bëra okay. Fajtorë që më të. Qo se vinire ka thelpinë e udrës dhe kjo kafe imi që s'ka marru. Më se më ta lëvizin pak të kjo tjetra më e madhe. E, ne jemi punëtorë këtu. Kujdes, mos digjesh. Je bërë shumë një koqire, do të toshte nëna Kadrije që më në shikon nga ekrani. Je bërë nëna Kadrije. Një gosë për shpi, një mëse për shtëpi. Yes. Jemi drejt për fundimit. Gosë në vune flagën. Nuk të vura flakën, sa i thash e bërë një koqire, i vuri i zjarin. Po i ke së du pra, ju që ke së të qelën, kemi shumë sytë. Ja nuk i kam pluta, një mos e dhe pro. I ka vishë. Mu në murë të marrë është pak instrumentat muzikor. Po, arrim e do të aprovojmë. Nuk besoj se da arrim do të aprovojmë aty. Prap ti! Prap ti! Se nga thua kështu më shëgjë? Prap! Do të anëzirë pa bërë.
Prap u vënuam. Do gjë do kanë. Më mirë han pa bërë se sa mos ham. Muam më pëlqeu shumë në fakt në këtë pjatë, besoj që gjithë sikletin në thonjë sa i brendët ishte tek mishi dhe u pa edhe në ekran që ishte vëmendja maksimale. Faleminderit që kujdesesh për gjithçka. Tek mishi dhe tek prerja e perimeve. Mën unë i dash, mën mora paraj u vënë pak, u mora pak dhe me shpjegimin, por edhe me prerjen e perimeve që të jetë simetrike dhe të jetë ketë sy. Mund ta kisha prerë dhe shumë më thjesht. Unë e baj mend, kemi provuar edhe në Speed bashkë me Sara që her pas here bëjmë gabimin e mishin e lëvizim këtu nga ana tjetër dhe ti ke thënë kujdes stop, jo duhet jemi shumë të vëmendshëm. Nuk na kushton gjë një pesë, më okay, unë po vonom, po marr këtë kohë sepse po e shpjegoj benefitet, mënyrën se si gatuhet pak a shumë. Nëse merrim më, nëse bëjmë me Terezi ose më shpejt, pa shpjeguar arrisim në një kohë më të mirë. Po ama nga krau tjetër ja vle kjo shpjegim sepse po ta shikoni prerja sa më holcë ti bëhet, i lëshon perimeve. Shien që duhet. Shien, po. Si duket se po kemi hedhur nga ato koncentratet e vogla, por në fakt nuk e kemi bërë. Po. Kuptoni kush është ideja? Kjo është në tenxhere, ja duke e po e shohim edhe nga syri perëndisë në studion ton. Sa gjyra të bukura. Diçka është, më duket se e bën enkas. Mhm. Po. Ky njeriu e bën enkas. Çfarë bën enkas? Se vonohet, mos më hyr në plan mua, dëgjoj. E bën enkas. Ky njeriu e bën enkas. Hajde mos i hyr në plan tani, vajzë do bërtas. Dije, un dije ashi për këdelur nga ajo zonja Eva, si e kishte emrin, që i tha i keqar, që po jepte çdo sugjerim. Ah. Ah, ajo që telefonoj. Realisht më tregoj që po Ermal, më pëlqeu komunikimi që patëm me zonjën e cila u kujdes për çdo detaj të pjatës. Ajo kishte vera, po ti nuk jam mësove prapë Eva. Si kishte vera? Vera. Ja, pra vera. Zonja Vera. E kapëm edhe memorien me verën dhe jo vetëm, kështu që besoj do të kemi mundësi mbase në telekuic që të kemi një, ju lutem bëni pak vuri të ftohtë sot. Që këtë se bëre mirë. Për konsomenë? Ftoj 2 sekonda apo avull. Ftoj kush do të marrin telefon për konsomeni një herë. Ndoshta për specializuar në konsomen. Ndoshta për tavën e kostit ose për këto shqiptarët klasike mund të ketë njerëz që do të thonë diçka për konsomen sot. Do të realisht merr të dikush telefon. Po ta njifte si pjatë. E vërtetë është kjo, por ashtu siç e vërteta e madhe është edhe tek dita e enjte, dje kemi pasur dy telefonata që kemi kërkuar me shumë dashuri sepse ishin ato që insistuan që të sillin recetat e tyre të preferuara. Mund ta bëni këtë në faqen tonë zyrtare të INTV në Instagram, po ashtu në Facebook, por kemi thënë hap klapa, ju këtë në pak tolerancë, mund të janë njësë një këtimi streci edhe në adresën personale. Te prinë të në spahiu. Por jo, mos e bëni këtë gjënë, më mirë po një se bëjeni se nuk e kushton që bëjeni. Mos e bëni se ju kju e zeza, po ndollë tani. Pse më çaj ka rob që shkruan aty. Ju e zeza se do ta hash për vetë pjatën në zonë. Ë, nuk e bëre. E po e pas ke marr dorën edhe kësaj metodës kështu. Po nuk është se këta zëjer janë mekanik. Ne kemi vendosur që nesër kemi pizzë, është një zgjedhje. Pizzë shtëpia. Është një zgjedhje një vajze, djalë. Ja themi do të merrim çfarë apo? Moshe të 30-at besoj. Është i kambur me femër. Jeton në Shqipëri. Super. Po që Fabiola ka emrin. Fabiola, nesër që ka dita e Fabiolës. Deshte pizza, thash, do bëj pizza, edhe pse minutazhi nuk na premton shumë. Do shpjegojmë pak a shumë se si bëhet brumi, por normal brumin do bëj që sot në dark taksirat. E, jo, taksirat ta bësh çka me të. Sepse tham sa orë donte që të vinte. Që mos që t'i japim dhe një njerëzve një vend vërtet. Pizza, brumi pizzës duhet të rrit diku tek 15 orë. Okay. Do të rrit 2 orë jashtë që të marri mirë dhe orët e tjera do të rrin freskë. Kushdo që bën një pizzë për punë 2-3 orë është dihet që s'është pizzë. Çdo pizzë që ti e ha dhe ti jep shumë ujë mbrapa, dihet që s'ka lënë të pushojë. Kështu që realizoni një ide. Klasi për përgatitje, nëse mos duket tani alien breton kur thotë çdo 15 orë, se edhe në ambientet ku ne shkojmë frekuentojmë pizzat, brumi është bërë gjatë me orë të tëra më përpara, kështu që në këtë kontekst jemi të qartë. Prandaj Sara Gjordeni ka një merak për ju. Çfarë merak ka? Nisni ato recetat. Ha? Ti bëni të shkurtra ore që ti bëjmë këtu. Mos ti bëjmë ke shtëpia ti. Jo, ne do manovrojmë. Mund të manovrojmë. Mirë, më njoftoni ndërkohë regjia, ti ke merak të fundit për diçka? Jo, thjesht tani do të qepën. Dhe si përfundim i lëngut do hedhim një maj lugë gjallë që t'i japi një mbledhje mirë dhe kaq. Mishin do e prem në forma italiane. Dhe mund ta prem direkt të fillojmë. Okay. Dhe të tregoj, dhe kompozimin e pjatës dhe bëjmë kur fillojmë prapë. Ok, mirë, super. Unë sem t'ikim pako, Ermalo. Ti ke dhe po? Ke vendosim ne, ja, unë tani jam gati. Po, na e ta zëri, ti përëndis pra. Po, iki. Po, ikim. Ikim dhe ikim. Ikim dhe bëmi gati për telequiz. Vetëm për një minutë.
E më tani seriozisht jemi të ore boksit. Të ore boksit pra, Luke Piruj. Kush është Luka ju sot? Ti e Luka, ti Piruj. Okej, në rregull. Vetëm unë jam Talir, janë mes, vetëm mos më gjoni. Pjata e parë ishte shumë e shijshme, edhe telefonatat që erdhën e vlerësuan. Ndërkohë, besoj do na japësh një vlerësim të mirë ande nga fundi. Si e kemi ndarë mendjen sot? Si e kemi ndarë mendjen sot? Sot e kam dhënë menjen të jap një pjatë vështirë. Që peshku është shumë delikat dhe shoh se sa do e kuroni peshkun. Është filet olevreku, kemi fileton. Po, filet olevrekut me brokrit dhe lule lakër. Keni edhe pak vert bardh në krah që është në dispozicionin tuaj ta përdorni si te peshku ose tek shoqëruesit që i bit janë perimet. Kështu që jepni më të mirën tuaj, un po pres ç'do nxjerrni. Këto perime do t'i hedhim në tigan apo jo? Po. Perimet ju jap një sugjerim prini sa më të vogla. Dhe dyta, do ishte më mirë të kalonit filetën e levrikut para në tigan, që mos bëhej pis. Nuk e qenë se i kemi, mos. E vendosim gjatë gjapit. Përdore me vaj ulliri që të shohim pastaj edhe diferencën. Mund ta bëjmë apo ti mendon që s'ka ndonjë? No. Unë ju kam dhënë siç e thash, nuk e ndryshoj më llafin. Unë ju kam dhënë asortimentet, ju nxjerrni më të mirë. Në rregull, mirë. Kjo është sfida. Okay. Nice. Keni rastin më të mirë që i shihni produktet para, nuk është se i keni me kosh. Ti ke bo fritë në vrejtë në shpi? Jo. Pare. Po ti? Jo. Jo. As ti? As unë është edhe për mua e repar, do të ulim pak temperaturën që të mos kemi atë kini e gjalpit që ti gjithmonë. Kini kujdes të temperaturat i ganit. Unë kam të izur pak. Okej, shumë mirë. Kam përshtypjen që njerëzit bëjnë gabim, edhe ne, edhe unë. Kena tregove pak sekretin në publicitet, por e them tani në ekran, sepse është koha kur japim shumë sugjerime, nuk duhet ta luajmë shumë gjatë kohës. Jo, s'do ta luajmë fare. Okej. Okay. Thjesht ke harruar të bësh marinimin. Po, faleminderit. Meqë e hodhën tigan po e them. Marinimi është me krip. Krip piper vaj. Ndo, ma mund të vetë luani si që doni për e kjeve, mund të jetër dhe fara speci ose diçka tjetër, është në dëshirë e sipër. Po që pak a shumë marinimi njëjtë është për gjithë mishrat. Po mi ku e kuptojmë nëse shef nuk e ndryshojnë her pas here peshkun. Ja ku është një dips. Qose arrita që kështë prit mos ja i dhajnë, jo mos e ngre. Pjesa e bardhë në ansore të peshkut, fillo edhe ngrihet sa më shumë. Kjo tregon që ka filluar akoma të bëhet më shumë. A, flasim gjithmonë për konturat. Po, konturat edhe mishi, nëse keni një fileto dhe e kapni te pjesa nënësore, nëse e prini, dallohet që mishi fillon të zbardhet dhe tu fillon të jep veten. Është shumë herët akoma për ta kthyer sepse peshku do 70% lëkur, 30% mish. Vetëm që unë të merrem me shumë terezim me perimet, kam vështirën duhet ta ul prap temperaturën apo jemi okay? Jo, jemi okay. Ta marrim vetë të gjalpit. Shumë mirë. Jap. Gjashta shumë mirë. Okay. Gjë që Sara. Gjashta? Sara do bëj pyetje? Ma thuaj. Pse e vure nga mishi? Sepse askush nuk më tha që duhet ta vendos nga lëkura në fillim. What? Yes. Dhe ne ndërkohë jemi duke bërë këtë shpjegimin tani për këtë qenë. Ndërkohë që unë isha duke shkuar te lavamani dhe nuk e kisha mendë fare të kjo. Ska gjë, do e shohim ndryshimin. Okej. Okay. Ja e ktheva, meqenëse s'kisha shumë që kisha vendosur. Okej. Okay. Është e rëndësishme është që sepse lëkura. E po brava sa i mbështesni femrat në kuzhinë, ju jeni njësha fare, bëni të dy kështu. Habite sikur ç'a ndodhi. Shiko, femrat kanë diçka, po ja them tash jon këtu live që ta ndani menin dhe ta merrni vesh valla. Hajde, po e femrat në kuzhinë, dipse secin. Po jo, se unë flasë realitetin, nuk është flasë pa dorezë gjithmonë. Po, po, femrat, nga që e kanë fiksimi që ne zgabojmë kur, ne kemi gjithmonë drejt, kujtojnë se e kanë dhe në guzhin. Nope, që edhe kur e prisin, prap do thënë unë kam drejt. Që që është rasti më konkret. Te shpia jo të ka gatuar, ma e me po babi. Më shumë. Të dy. Të dy? Po. Po pse gënjen, ti ke pas gjyshe në kuzhinjere? Po gjyshe unë sri në shpime, s'kam pas në shpime në që femrat kanë gatuar më shumë në shtëpi. Po shtati më, babim ka pas bo, lëllë i tavash, e ka pas gatu të rëshirë kërë e kohës, e pëse ishte mekanikë. Sua kështu. Rikëthemi pak në pjesën e perimeve, duen për ato sa më të imta, është e rëndësishme. Po, sepse japim dhe japim dhe në dorë. Aha. E, të shqipa, lea hako. Jo, jo, tani e tha, ja, ka mos bëjtë, e po, e tha, pa, i po i prit tim dhe kurse ti e vune peshku ndryshe. Po, prit, prit. Nuk e di se rëzish. Prit ti bëj njërë të vogla me dorë, që atje shtoj punën vetës, edhe pas të ti pres me... E kuptoh, vla, që halë i heqim në guzhinjerë, ku kemi femra në guzhinë. Nuk e di. Shka, po e bërë, po e të pronë tani me këto të femrave. Ska gjë, le të plasi debat. E kemi i femra, s'pak. E i përshëndesi, du shumë fort, po që për guzhinë vla nuk jeni. Shefi, kalojmë qik, besoj që e ka marrë. Po, tjetër, po. Ja, tani jemi në formën, faleminderit, regjia.
shohim gjithë pjesët anësore që janë marrë në formën e duhur. Edhe skuqja është më së normale. Edhe lem përfundojmë, ajo do, duke marrë parasysh kohën që kanë nejtë, që regun asaj që kanë nejtë do t'a lejnë të pjesa e lëkurës si për. Ndërkoj, kujtoj dhe një që në 069-92-92-646 është një kujtes për e të parë në këtë hapsirë të fundit televizive, nuk e kam bërë më. Telefononi për të argëtuar së bashku, pasit kemi provuar peshku në të shojmë se kush do të bëjmë më pak gabime, ju do të argëtojni me lojrat e Tani, kam një pyetje. Po peshoj pak, se nuk jam mashkull. I kam krahët e lehta, po mundoni të peshoj pak. Në tiganin tim keni... mund të konsolidoj me fakti që ka shumë meshkuj që kanë krahët si ty, kështu që jam. Okej. Në tiganin tim keni pak gjalp, nëse shtojmë edhe verë apo duhet tashmë gjalp. Jo, shurja verës, një sekondë. Shurja verës bëhet gjithmonë kur ka produkt sipër. Okej, në rregull. Tani do ta bëj me këtë gjalp, po madje që ken nuk shto asgjë tjetër, sepse xhaja ke hudhur pak si shumë gjalp. Ke një problem me gjalpin tërësi? Po, nuk e di, mendoj që e dua shumë, e kam shumë dhënë, ende. Faleminderit. Shuetja me verë të bardhë ose me alkoolet ndryshme, i jep një dorë shumë të mirë, një dorë shumë të mirë mishit në përgjësi. Zakonisht, produktet e detit janë ato kryesore që përdoren nga verë e bardhë, ose tipit whisky, po jo, s'mu të them do të emrat, që që... Një, nuk është brem, në fakt është loj... U, është si janë bërë. Kemi më nevoj për gjalp, apo janë... Jo, jo, s'ka nevoj, me vajnë që kanë marë, kanë për thith, thjesht, hidhi jërë dyre, provoj jërë dhe pjesën t'jim. E, a mund të tekstojnë faktin që kjo pjata sot është shumë e shëndetshme? Pse? A mund të tekstojmë faktin që kjo pjata sot është shumë e shëndetshme, është si pse? Jo, mendova se shumë e shëndetshme. Do të thënë lule lakër, brokoli, peshk. Yes, edhe e vera bardhë, e shkoj gjithë shien si për. Ka. Mesajë që marim nga tigani me perimet ku e te projmë në lënin e tyre? Ka ndër një? Ndallohet ku fillohet dhe marim gjyrë shumë të erët. Zakonisht fillohet në marim si kafe, kafe të letë, jo kafe të erët. Aty janë gati, ti mund t'i bësh shurjen që këta shi. Po. Mund t'i bësh shurjen me verë bardhë, po jo të gjithë verë, në? Pak. Po, po. Do t'ka bësh sensin e... E bërë ndërko, nuk e ndjen pak kjerën, jo dhe një qikë. E ke, u pak, man, do t'esh pak më shumë. Do t'jetë e shuetër në verë bardhë, po jo e mbytur në verë bardhë. Dhe gjithmonë shurjen bëhet tu. Ma e pak një dishka, i ke? U, sa shumë që hollet ti edhe unë që kisha me merako, shefi! Parne që vetë shurje që t'kapja të ngrije të avullin, që bëjt... Bëj si moc. Besoj që po t'kishe menduar për ne, do t'kishim më shumë fileto, por duke që ke menduar, t'jesht t'jesht këshu një profesionist edhe kaqë. Shiko, ka diçka, për më shumë... Më përqenjë që e shep shumë. Linë, drejt, është drejt. Janë ca reklame që shumë ca e ropë që vinë këshu, vinë... Qashë masin. Reklama, njërës. Njërës, njërës. Shoh njërës. Shoh people në ekran. All the people in the world. Po delo më që një boj. Every girl and every boy and every girl. Every girl and every night. Tingëllon ndryshe. Okej, mund po qekë shumë si thash. Me bëra me ditë natë, Sara i bëri me gjini. Në regull jemi të dy. Every boy and every girl. Kam pas fiksim të këmë kërëpë që revolve. Një pyti kisha unë për të dy. Po. Ka përdojrë nga njërë nga ju kri ose piper? Po. Sa po përdojrë a kri, piper dhe majdanozë. Po. Dhe majdanozë. Yes. Edhe marinova peshku në fillim, se mos e ke harruar këtë pjesën. Dhe përvojmë. Jemi drejt përfundimit, shu që telefonatat po presin nga regjia, kam njoftime që ka disa telefonata si gjithmonë në fakt, aleluja. Me që më kesh parallur humbës për... Unë jam oki, falim diri qefi. Pravoj njërë si të duken. Por besoj që ja kam dal, në atë që unë mendoj jam oki, përsa i përket dukjes. Por mes dukjes edhe shijes, mes dukjes dhe përgatitjes në çdo element të pjatës, është shefi që vendos eja me diellin eja, eja dhe përpije fileton. Dhe prap ja ku dollëm, në dy mendjet të ndryshme të kemi të paktën në dukje sërish dy forma. Largë dhe afër njëra tjetërës. Të dy keni bërë shumë bukur. Faleminderit. Pjata numër 1. Ja. E la pjatë numër 2. Numër 2. Dhe la pjatë numër 2. Okej. Hajde të bëftë mirë.
Do duhesh pak thik kam përshtypen të primoj? Jo, s'ka gjë, nuk duhet thika. Në rregull. Perimet i më go kripa. Provojm fileton. Si është në skuqje? Mirë. Okej. Filetu që më go kripa. Okej. Okej. Të dyjave më go kripa, e dija këtu. Mirë. E tinte. Okay. Po, sepse më kapi matë në të dyja rastet që kisha përdorur shumë pak. Mi hodha kripë dhe peshkut edhe perime me gjarpin dhe shumë probleme me kripën. Kam problem se hedh shumë. Ndjet kripë, jo, ndjet kripën jo në sensin e keq, ndjet për mirë që ka hedh kripë dhe ndallohet rasti që ka kripë. Po, sepse hodha edhe perimeve më vonë. Si do ta bëjmë tani mes pjekjes, estetikës, kripës? Me estetikë ju thashë që keni të dy shumë mirë. Besoj që është Sara, okay. Ah, gjithmonë mishi lart, okay. Hapi, edhe mishi shumë mirë. Në peshku ka diçka, është shumë i thjeshtë që të gatuat, por në një ndërkohë shumë i vështirë sepse nuk të toleron dot nga skuqja e mirë në djegje. Mm. Me filetën e kishim të pastruar, ëh, edhe ky është pasaj një siklet me vete në shtëpi. Sot e merr Sara. Ue, ja. Hey, ja marr dhe Sara u rikthye. E mori të një Sara. Ja, shumë e vështirë, por që bravo, realisht bravo edhe me kripën dhe me peshkun. Nuk e ka djeg, nuk ka kryer sa duhet. Edhe Armani mirë ka bërë, po që te kripa e ke... Pa thuaj të pak të që eset i kishë isha unë më mirë. Jo, më pak nuk ishe. Eset i kishë të dy. Po ty o do të marrë një merit pa ti të rosë ka. Lere të ashtë isha shumë mirë dhe estetikisht edhe me shijen.